Familjet e minatorve në Bulqiz jetojnë në varfëri ekstreme. Ali Limani, dikur minator, tashmë në pension, thotë se jeta e tij nuk ka ndryshuar, edhe pse një pjesë të konsiderueshme të saj e kaloi nën tokë. Sipas tij, pasuria e Bulqizës vilet nga të jashtmit, që nuk janë banor të saj. Do të jetë sa Tirana. Pse? Po, a Florini më? Kjo më Florin. E kanë mirë kretë kromin. Të punu në portokat vete në salonën. Ngjitur me familjen Limani, jeton familja Toçi, prej 6 antarësh, të cilët ushqehen vetëm me ndihmën ekonomike që marrin në bashkinë e Bulqizës. Imi të papun, pa të punu një muje sa pa të punu këtë të minjera dhe tu ke minjera në hoqen për i punë. Të një këtu mra, pasi shërë dhe bohat nuk dim gjonë fare. Shumice e familjeve në qytetin e Bulqizës jetojnë në kushtet e varfëris. Mundësia e vetme e tyre është minjera e kromit që shkakton her pasere viktima dhe të plagosur.